Mirë mbrëma miq, që çështja Ilir Mella dhe Monika Kryemadhi si gjithmonë mbetet në fokusin e medias dhe problematika e tyre pavarësisht të zhurmës mediatike që po përpiqet të krijojë Ilir Mella me variante nga më të ndryshme, duke nisur që nga sulmet që i bën Dumanit ose problemet që krijon me shoqjet, ato mbeten në fokusin e investigimit. Unë sot kam këtu për të folur rreth kësaj çështje një ndër gazetarët i cili e ka ndjekur këmba këmbës, por pse jo edhe e ka ndihmuar drejtësin me investigime dhe me denoncimet e tia publike, kam këtu zotin Adriatik Doçi. Adriatik, mirë mbrëma, mirë se erdhe. Mirë mbrëma, faleminderit për ftesën. Si gjithmonë, kënaqësi. Kemi një acarim të metës. Juve i keni bërë disa akuza. Cila është ajo që po rrezikon më shumë metën? Unë e shikoj si një lloj degradimi i vetëdijshëm i një fundi politik që reflekton hallin që ka me drejtësinë dhe rrezikun e madh për herë të parë për shkak të një drejtësie të pavarur dhe të pakapur dhe të një mundësie të një urdhri arresti për një masë siguri arrest me burg, si thuash, për shkak të fakteve që ka SPAK-u, fakteve penale që ka tashmëndor SPAK-u. Pra unë shikoj një lloj reagimi që reflekton zhvillimet në SPAK. Sa akuzat janë, cilat janë akuzat kryesor kundër Cez Dia? Atë janë tre çështje për Ilir Mellën. Dosja më flagrante ka të bëjë me lobimet në Shtetet Bashkuara të Amerikës gjatë viteve 2016-2017, ku është provuar tashmë nga SPAK-u përmes letërporosive që kanë ardhur nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, që gjatë tyre viteve LSI-ja me nënkrye Ilir Mellën dhe Monika Kryemadhin dhe për një periudhë të caktuar kohë Petrit Vasilin, pra rreth një muaj, kur bën atë ndryshimin, pra e kalimit nga Meta tek Monika, ka shpenzuar në Shtetet Bashkuara të Amerikës rreth 1.2 milion dollar për lobim. Para të cilat nuk janë deklaruar në asnjë institucion lizbatues në Shqipëri, as në KQZ, as në ILDKP. Fillimisht është sinjalizuar kjo afer korruptive përmes disa investigime mediatike, të cilat janë injoruar nga Ilir Mella, duke i paraqitur si sulme politike e tjere tjere. Por, dhe thash e theme, si që bëhet nga politikan të dyshuar se të korruptuar që relativizojnë një investigim mediatik me fakte, dhe SPAK-u nga burime dhe tashmë pëthuj se është konfirmuar zyrtarisht që ka provuar shpenzimin e këtyre parave për mes letër porosive që ka dërguar në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe në Kipro dhe nga përgjigja që kanë ardhur nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe nga Kipro, ku është konstatuar shpenzimi i këtyre parave nga LSI-ja e Ilir Mellës. Dhe ky është një fakt penal që tashmë është në dosjen e SPAK-u dhe që rrezikon seriozisht Ilir Mellën dhe Monika Kryemadhin. Ka një manovrim nga Ilir Mella që për mua është dhe nga pikpamja është zhburnore, si thua, sepse në rrëfimin e tij që ka bërë në SPAK, ka bërë rolin e budallajt, sikur s'ka lidhje me LSI-n dhe sikur LSI-n e ka drejtuar personazhe të tjerë që ky janë përgjegjës vetë pra për veprimet e tyre, duke ja zhvendosur përgjegjësinë penale bashkëshortes Monika Kryemadhit. Që është një akt i pazakont, sepse ka nxjerr gruan, si thuash, që të përballet me SPAK-un dhe me GJKK-un. Pavarësisht në cirkut të tij politik që bën në paralel. Prandaj po e bën edhe këtë që thotë që s'ka marrëdhënie të mira me mua. Cirkut politik që bën në paralel dhe thotë që janë vojokushë dhe vojokushi dhe po tregon forcën, si thuash, ndaj institucionit drejtësisë, në fakt, në realitet, në prapasken, ky është fshehur pas gruas. Pra ka nxjerr gruan për para SPAK-u që është fajtore për çështjen e lobimit në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Halli i tij që po sulmon SPAK-u është për një dosje tjetër, që është Cez Dia. Tek dosja Cez Dia, SPAK-u nuk besohet që ka kapur parat, pra që të kapi Ilir Mellën me çantë me para, por besohet që ka 4 dëshmi
të rëndësishme që fundosin Ilir Metën dhe e vizatojnë atë si bosin e kësaj afere korruptive. Pra, çështja CES-DI është një mini afere e aferës CES në tërsi. Dhe këto dëshmi është një dëshmi e Jozef Heseku, që ka qenë një shef i CES-it për Shqipërinë në Çeki, i cili ka rrëfyer në procesin arbitrazhi që kishte Dia me Shqipërinë në këtë proces, pra që kishte pretendime pas ndërprerjes së kontratës, ka rrëfyer që Ilir Metën ma ka sjell Kasret Ismailin, ma ka sjell Ilir Meta, ma ka prezentuar. Një dëshmi tjetër është e bashortës së Kasret Ismailit, Vojsava Ismailaj, e cila ka deklaruar edhe publikisht që Ilir Meta i kërkonte her pas here para Kasret Ismailit, për shkak sepse ky duke përdorë pozitën e pushtetarit herë si ministër, si zëvendës kryeministër etj etj, i jepte punë, pra i krijonte aksese për të përfshirë afera korruptive me ndikimin e tij. Dëshmia më e rëndësishme besohet që është e një personazh të quajtur Elvis Mata, i cili ka qenë kryetar i LRI-s pasi është themeluar LSI-a. Dhe është një personazh i afërt dhe i besuar Ilir Metës në atë kohë, dhe çuditërisht ky personazh ishte drejtor ekzekutiv në kompaninë Dia të Kasret Ismailit, që u përfshi në aferën korruptive me CES-in duke vjedhur paratë shqiptarëve me fatura, gjoja me mbledhjen e borxhit keq ku bëshin letra falso dhe kalonin paratë. Pra janë të lidhura gjërat. Një dëshmi tjetër, e katërta, besohet që është e Kasret Ismailit, dhe pikërisht për këtë çështje Ilir Meta sulmon Altin Dumanin, duke akuzuar sikur po i merr partinë dhe e fton në duel politik. Dhe çfarë ka bërë Altin Dumani që është tërbuar Ilir Meta dhe po i sulet me edhe mi fjalor vulgar, si thua, edhe me bullizime. Thjesht ka kryer një veprim, nëse ka kryer, se ne nuk e dimë zyrtarisht, ka kryer një veprim elementar hetimor, që është pyetja një personazhi protagonist që po vuan dënimi me burg për këtë aferë korruptive. Është ende në burg, ka thënë. Është në burg, në burgun e Fierit. Dhe nëse Altin Dumani ka shkuar dhe ka tentuar ta marrë pyetje mbi rolin e Ilir Metës, ka kryer një veprim krejtësisht normal, hetimor, që duhet ta bëjë çdo prokuror. Nëse nuk do ta bënte këtë veprim, pra dëshmangej Kasret Ismailaj nga prokurorët e SPAK-ut për ta marrë pyetje, kjo pastaj do hije dyshimi të fortë mbi SPAK-un, siç është hedhur më përpara mbi prokurorin e përgjithshëm kur drejtohej nga Adriatik Lalla, i cili ditën hetonte personazhe edhe miqtë e Ilir Metës me urdhër politik të Ilir Metës, pakën sipas pretendimeve të tyre, dhe ndarë shkonte raportonte tek Ilir Meta. Pra nuk është më ajo prokurori, po është një prokurori tjetër që duke që është serioze dhe ka mbështetjen e opinionit publik shqiptarëve sipas sondazheve të Bashkuara të Amerikës etj etj. Pra halli i këtij është çështja e CES-DI-a, çështja e lobimit, tek çështja e lobimit që ta përfundoi këtë, është bashkuar dhe çështja e shërbimeve estetike që besohet që është konfirmuar edhe kjo përmes letër porosive. Shërbime estetike që ka marrë Monika Krymadhi dhe Ilir Meta që nga viti 2004 dhe deri nga viti 2023 që nga Vienna deri në San Marino të Italisë, dhe kjo është konfirmuar përmes udhëtimeve të tyre, shërbimeve në hotele, akomodimit në hotele, disa faturave etj etj, pra janë është bashkuar. Nisur nga këto dy çështje, SPAK-u ka nisur një hetim pasuror dhe kjo është më e rëndësishmja për Ilir Metën dhe Monika Kryemadhin. Hetimi pasuror shtrihet, është i ngjashëm me hetimin që u bë Arbena Metajt, që ishte një nga hetimet më serioze të para të SPAK-ut dhe me standardet e FBI-s. Po bëhet një hetim pasuror për të gjithë pasurinë që ka patur, kanë deklaruar dhe ato që dyshohet si e fshehur nga Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi, që kur kanë hyrë në politikë dhe deri në ditët e sotme. Kjo është pra tabloja në SPAK dhe ajo që ka nxitur Ilir Metën për të shkuar drejt këtij degradimi politik si politikan. Adriatik, më kanë thënë që çështja CES-DI-a është parashkruar. E vërtet? Nuk është parashkruar,
për shkak të akuzave që pretendohet në dosjen e SPAK-ut, që është edhe pastrimi parave, që vetëm kjo akuzë nëse provohet, që është pastrimi parave, parashikohet deri në 15 vite burg, qëse me qenëse është në në bashkëpunim. Në kuadrin mafioz kjo. Pra, dhe një vepër penale, sigurisht unë nuk jam jurist, por shihet dhe momenti kur ka përfunduar vepra penale, edhe nëse vepra penale është nisur, për shembull afera CSD është finalizuar në 2009, pasi Ilir Meta u bashku me Sali Berishën në pushtet, dhe unë kam dyshime të forta që kjo aferë është shpikur vetëm për Ilir Meta. Meqense Sali Berisha e mbylli në 2009 dhe mori ato paratë, si që janë fakte që janë lënë rrugës nga prokuria, nuk janë konsideruar, dihet domethënë, aferë me 100 elemente korruptive, pastaj u shpik kjo afera tjetër për të kënaqur dhe alatin e ri që erdhi në pushtet, që e mori pra për të mbajtur pushtetin. Kjo është historia dhe para shkrimi besoj që prokurorët janë ekspert, kanë ekspertizë brenda dhe besoj që ka fakte dhe prova dhe të bazuara që kjo vepër penale të dyshuar nuk janë parashkruar. Po për Berishën është parashkruar si vepër? Kam frikë se është parashkruar për Berishën. Atëherë gjithmonë varet nga akuza që mund ose nga elementët të rinj që dalin. Mund ngrejë SPAK-u dhe nga elementët e rinj sepse ato para janë investuar diku dhe varet edhe koha kur janë investuar. Pra, nëse vepra penale ka përfunduar ta zem në 2015, nuk është parashkuar si vepër penale as korrupsioni. Po, janë disa vepra penale në fakt që nuk parashkruhen. Do doja të dija, kemi rastin e një shtetësi, nuk e di duhe, kishtë e jemi na im duket që kishtë marrë një 6 milion kesh, dhe që akuzohet që ka quar Shkëlqen Berishës. Atëherë, pjesë e kësaj dosje është edhe ky personazh, i cili del në rolin e sekserit, në fakt, dhe nga një email që është aksesuar nga prokuroria dhe është publikuar edhe në media, çuditërisht deli implikuar dhe Shkëlqen Berisha në këtë aferë korruptive. Ky personazh është mund të jetë në rolin e ndërmjetësit, por nuk është protagonist, si thua, i aferës CSD-a. Mund të jetë në rolin e ndërmjetësit midis përfaqësuesve çek dhe përfaqësuesve të qeverisë shqiptare, por në këtë email tregohet në komunikime që bëjnë, tregohet për një takim që ishte raporduar midis përfaqësuesve çek dhe Sali Berishës dhe Shkëlqen Berishës. Tani pyetja që ngrihet këtu, pse s'shtetuar roli i Shkëlqen Berishës në këtë aferë korruptive? Pse nga verifikimi i hyrje daljeve në territorin e Shqipërisë janë fshirë shumë lëvizje të Shkëlqen Berishës në sistemin TIMS? Tu pastaj janë disa element që ngrejnë dyshime të forta dhe që mund konsiderohen nga SPAK-u, por nuk kam informacion nëse SPAK-u po i shtrin hetimet për te aferës, mini aferës e vogël, CSD-a. Pra, po i shtrin hetimet në aferën e madhe të CSD-i, që është privatizimi. Privatizimi e tia. Zotë Doqi, kemi edhe aferën e ndërhyrjeve estetike që janë bërë të këtyre. Janë kapur faturat, transfertat e parave? Unë nuk e di që çfarë përmbajnë letër porositë që kanë ardhur. Besoj që kanë ardhur disa letër porosi. Sinjalizimi i parë për këtë aferë korruptive. Kjo përfshin të dy personazhet, unë kam Monikën edhe. Unë kam dhënë sinjalizimin e parë për këtë aferë dhe kjo ka ardhur në fakt nga disa burime nga brenda klinikës në Samarinë, një ndër klinika që frekuentohet nga njerëz të rëndësishëm dhe VIP-a botëror, si thua. Dhe një personazh brenda kësaj klinike na ka sinjalizuar që Monika Kryemadhi e frekuentonte në vimësi. Në vimësi këtë klinik nga viti 2004 për një periudhë kohore gati 20 vjeçare.
Dhe unë kërë bërë një verifikim të deklarimeve të pasuris nga vitit 2003 kur ka nisur deklarimi pasuris dhe i në vitet e fundit dhe rezultonte që nuk ishte deklaruar asni 100 darkë për shpenzime estetike në ILDKPI, ku dije që çdo shpenzim mbi 300.000 lekë duhet deklarohet. Qoftë edhe një udhtim që mund t'jetë bërë në San Marino, që imponon një shpenzim të caktuar, udhtime me avion, biletat e avionit, akomodim në hotele, gjithë shpenzime që imponon një udhtim i zakonshëm. Edhe në qoftë se nuk ka marrë shërbime estetike. Por, ka dëshmi që ka frekuentuar të klinik në VMC dhe nuk ka deklaruar asnjë gjë në ILDKPI. Është publikuar më pas një faturë tek 270 ca mijë euro. Nuk e di se sa e vërtet është, por sepse mund të jenë bërë disa mund të ketë marrë disa shërbime estetike që mund të jenë fatura të caktuar me 4.000 euro, 5.000 euro. Nuk do thotë që të jetë fatura në total, edhe që mund të ketë bërë një ndërhyrje në këtë moment, kur një ndërhyrje që përfshin gjithë shumën, kur është publikuar kjo indicie, kur është publikuar dhe kjo faturë, Monika Kryemadhi e përgënjeshtroi faturën, pra vlerën e faturës, por pranoi që kishte bërë ndërhyrje estetike në këtë klinik. Ndërkohë, nuk ju përgjigj kur pyetjes, dhe besoj që të pyetja ja kanë bërë dhe prokurorët në SPAK, sepse nuk ke deklaruar asnjë 100 darkë për shpenzimet për ndërhyrje estetike jashtë vendit nga viti 2003 deri më sot. A i lejohet më Kryemadhi ta ketë dhuratë? Thotë për shumë, ma ka bërë dhuratë Dritan Hila. Po, lejohet dhuratë, kur nuk është në konflikt interesi, por ligji parashikon që edhe dhurata duhet deklarohet nga zyrtarët publik që janë subjektet e deklarimit, dhe në rasin konkret, si Ilir Meta, ashtu dhe Monika Kryemadhi, janë subjekte deklarimi. Dhe në qovë se dhurata mbi një vlerë të caktuar që është parashikuar nga ligji, nuk deklarohet, kjo përbën pastaj vepër penale. Po flasim për element periferik, po them sepse çifti ka probleme shumë më të rënda dhe serioze me pasurinë, që nuk justifikon pasurinë në total, pasurinë në total e deklaruar, që ka një vlerë disa milion euro, në letra. E deklaruar? E deklaruar. Pra pasuria e deklaruar nga viti 2003 dhe deri më sot ka një vlerë disa milionerë dhe është bërë pothuajse në mënyrë të pabesueshme për publikun. Është bërë pa futur dorën në xhep. Pra kanë krijuar një pasuri disa milionerë pa futur kazën në dorë. Pa futur dorën në xhep. Pa shpenzuar as i lek nga rroga. Se si është bërë, ata kanë një version të tyre të deklaruar në letra, që është natyrisht një version fyes dhe vulgar, se ti nuk mund të, vetëm që ose je magjistar, që të bësh vila dhe palate, pa futur dorën xhep, por kjo pastaj mbetet në vlerësimin e hetuesve, se sa e besueshme është ky version i tyre. Kemi marrje në pyetje të vjerës Ilir Metës, që është dhe nëna e Monika Kryemadhi, të cila thotë që unë kam një tokë e cila më takoj nga ndërmarja Gjergj Dimitrov dhe atë tokë pasaj zhvillova në pronë në palatë ku më duke të është edhe Syri, ky kanali Sali Berishës. Atëherë, deklarimi i saj është, jo rastësisht është marrë në pyetje, është i dyshimt, për shkak se pasuria që ka prodhuar kjo tokë, nuk e di mënyrën se si është përfituar, po gjithsesi Monika Kryemadhi ka lidhur kontratë me një biznesmen shqiptar në kufit e oligarkut, si thosh, ka qenë afër Ilir Metës dhe ka përfituar dhe përfiton pasuri publike, leje ndërtimi, tendra e tjerë e tjerë, ka lidhur një kontratë me 1900 metra katror tokë që ka patur Monika Kryemadhi, 1200 metra i ka bler me një kredi 50.000 dolar, nërsa 700 metra deklaron që e ka falur vlaj i saj. 50.000 dolar, dhe më thënë, ka bler tokë në Tiranë me diku 20 euro metrë katrarë. Po, dhe me këtë ka lidhur një kontratë me këtë biznesmen i cili ka ndërtuar palatin dhe Monika Kryemadhi ka përfituar 35% të palatit.
dhe në deklarimet e pasurisë. Në sa viti bëhet fjalë? 2004. Në 2007. 2007-2008. Ka përfituar 35%. Dhe në deklarimet e pasurisë Monika Krymadhi thotë që është përfituese me 100% e këtij 35%-shi. Prandaj deklarimi i nënës së saj para SPAK-u që unë kam qenë pronare, pronar që i kam dhënë për ndërtim, është i dyshim nëse bëhet fjalë për ndonjë pallat tjetër që mund të ketë dhënë, për tokë tjetër që mund të ketë patur nëna e Monika Krymadhi, që mund të ketë bërë një pallat tjetër, apo bëhet fjalë për këtë pallat që Monika Krymadhi e ka deklaruar në emrin e saj të përqindjes. Ah, është nëna nëse, tjetër me selë. Në qoftë se ka përqindje tjetër për te 35%-shit në këtë pallat, është sërish e dyshimt si element sepse është maksimumi që një ndërtues të marrë tokën dhe të japë 35%, madje shumë. Në qendër të Tiranës dhe ngrihen, luftohet po, dhe ngrihen dyshime për këtë. Pjesa tjetër që është e pabesueshme është që nga ky pallat, pra që buron me 50 milion lek të vjetra, që ka bler tokën, Monika Krymadhi ka siguruar vilën në Gjirin e Lalzit, e cila ka një vlerë disa milion euro, pak nga disa pamje që ne kemi parë në një reportazh që u zhduk pastaj kur nisi diskutimi për reformën drejtësi, me ato palmat e famshme me 19 tualetet, një tualet për macen e tjerë tjerë, pra është një pasuri përallore e justifikuar me palatin, dhe për pos kësaj, me këtë palat, ka bler edhe një super apartament te kodre djelit, me si përfaqe rreth 500 metra katror, që besohë që mund të ketë një vlerë tek 1 milion euro, këj apartament, dhe ka shitur edhe disa apartamente me vlerë mbi 1 milion euro tek këj palati që ka, pra ka krijuar një pasuri mbase mbi 10 milion euro. Duke u nisur nga 50.000 euro kredi. Duke u nisur vetëm nga 50.000 euro kredi. Ka krijuar një pasuri prallore. Adriatik, kjo është manual për të studiuar për ne që duam të bëjmë ndonjë lek. Pra, kjo është e pabesueshme se si me vetëm 50.000 lek, 50 milion lek të vjetra kredi ka krijuar një perandori. Një pasuri. Të gjitha këto janë të deklaruara apartamente. Kjo është pjesa, po pra, kjo është pjesa e deklaruar dhe pretendimi i tyre për justifikimin e kësaj pasurie. Pastaj del mamaja Monika Krymadhi, e cila përpos kësaj i ka kaluar dhe para Monika Krymadhi, bëhet fjalë për transaksionet zyrtare. Një nga transaksionet është 13.000 euro në moment ku Monika Krymadhi do të shlynte një kredi. Dhe unë duke verifikuar pasurinë kom parë dhe apartamente që Monika Krymadhi ka ndhuruar nga Durrësi deri në Tiranë. Të dhuruara. Të dhuruara dhe nga pyetja që të tretë jo nga nëna ose nga vllai. Nga familja, pra nga nëna dhe nga vllai. Dhe pyetja që ngrihet këtu është si ka mundësi që një grua me pension 150.000 lek të vjetra, rreth 150 dollar në muaj, që në Tiranë nuk mjaftojnë as për të mbuluar shpenzimet normale për jetesë, i dhuron së bijës prona, apartamente dhe del para SPAK-ut, flet për djeksa dhe flet për pallate, si investitore në pallate. Dhe është shumë e rëndë pastaj fakti dhe është fyes për shqiptarët kur Ilir Meta, duke patur të realitet, pra vjerën me pallate, prona e tjera, del dhe përdor nën Selvin dhe paraqet atë si simbol të keqqeverisjes dhe të shkatrimit të vendit e tjera dhe e përdor pastaj për kredo politike dhe për hallin e tij që ka me SPAK-un. Nën Selvia është e vërtet që është një fenomen, është një realitet, me një pension qesharak dhe mizerabël, 57.000 lek të vjetra në muaj, por nuk është se ka një pension të madhë dhe nën Fatimia. Pak më të lartë se sa nën Selvia ka, ndërko që nën Fatimia, dhe që ka palate, apartamente, dhe i kalon së bijes mijëra euro,
edhe pse mikeshat e saj thonë që ka shitur qep në qytetin studenti, të shesish qep është i punë shumë e ndërruar, si ti është kamarier, të shesish mall, dar dhe tjerë, po nuk bën dot vila, nuk bën dot apartamente. Dhe, pra kemi nën Selvin, që kjo e përdor për hallin e tij në spak, dhe kemi edhe nën Fatimin që e ka vjerë, e cilë është pjesë e hetimit pasuror nga spaku. Ndërkohë, përsa i takon një transfertës parave për lobbying, ka edhe një problem me Amerikanët këtu me dhe? Amerikanët kanë ndihmuar spaku në hetimin e kësaj çështje, por nuk është ka kryer... Transferta është bërë në përmjet bankave? Nuk është se ka kryer, është bërë përmes Qipros. Është hapur një kompani në Qipro që besohet që e kontrollon Ilir Meta, përmes ish miqve ti të besuar, dhe përmes kësaj kompanie, këtu nisë rruga e parave, dejtë e kompania nuk dihet se nga kanë ardhur parat. Besohet që nga tendrat, koncensionet e tjerë të kur ka qenë në qeveri, ministrat e linjës, drejtorët kanë quar çantat me para për të lobuar për interesat e partisë. Pra kjo është një version, një dyshim, si të thuash. Por nuk dihet se nga kanë ardhur parat. Parat nisin tek kompania në Qipro. Kompania në Qipro pasaj lidh kontrata në emër të LSI-s. Nuk i dihet në emër i kësaj kompanie? Është publike, po nuk po më kujtohet tani. Është publike dhe... Jo, e kam fjalë pronari, dihet? Po. Me gjithë Qipro e njifet si këto zonat e lira. Është një kompani që është me sa kujtohet unë është me rënjë në fshore. Po pra. Është me rënjë në fshore që nuk dihet se kush fshihet pas. As aksioner thas pronar. Si personazh kush është, personazhi konkret. Shoqëri Guask, që i thon Guask mas Guask ti sarin ta gjesh. Tu është nis rruga e parave. Kjo kompani ka lidhur kontrata me kompani të ligjshme normale amerikane dhe që nuk marrin përgjegjësi dhe nuk verifikojnë lobusi se ku i merr parat. Normal nuk është detyrë e një kompanie, lobusi duhet i deklarojë parat në institucionet shqiptare, dhe duke qenë kompani serioze dhe që zbatojnë ligjin amerikan, kjo kompani çdo kontratë e dërzon pranë Ministrisë së Drejtësisë amerikane dhe botohet në një faqe zyrtare. Pra, siç botohen bilancet e kompanisë këtu, edhe atje kompanitë... Kontratën e robimit dhe ka firmosur po kjo shoqëria qipriote? Po, shoqëria qipriote në emër të LSI-së. Në emër të LSI-s dhe për interesat LSI-s dhe për takime me objekt konkret dhe me lobime konkrete dhe për të organizuar takime edhe fushatet tjetë. Po nuk të thotë meta këtu, i lindi në zemër një dashamirë si ti në paguan të 1.200.000 €. Atëherë në qofë se i ka lindur në zemër, du të deklaroje për spakun dhurimet për partin, sepse partia është objekt kontrolin nga Komisioni Qendrori Zgjedhjeve dhe gjatë atyre viteve, partia e ti LSI-a ka deklaruar dhurime, donacionet tjera, sponsorizime, pra gjithë financat, aktiviteti financiar i partis, depozitohet dhe shkon KQZ dhe KQZ është e detyruar me ligj që të kryej edhe një verifikim për këtë. Çuditërisht, LSI-a ka bërë një raport, e ka dorëzuar në LDKPI, ku ka shpenzuar qindra mijëra euro në SBA për lobim, dhe ka deklaruar rreth $19.000 për lobim në SBA, një shumë shumë më të vogël, dhe nga hetimi që ka bërë KQZ-ja, verifikimi që ka bërë KQZ-ja, as këto para nuk i justifikon me burimet ligjshme. Dhe duhet kishte bërë KQZ-ja, edhe për këtë, edhe pse është një shumë një bakshish, si thua është i deklaruar, duhet kishte bërë KQZ-ja një kallëzim në prokurori për pastrim parash ose fshehje të ardhura e tjera e tjera. Edhe këtë shumë nuk e deklaron, nuk e justifikon. Do më thënë, me sa arrit kuptoj unë, kjo çështja e lobimit është e puthitur. Kjo është çështja më serioze që do të qoje drejt një masë sigurie, besoj, dhe do të qoje para togave të zeza, Ilir Meta dhe Monika Kryemadhin. Meta potenton tja mvesh Monika Kryemadhit të aferë korruptive, me qenë se gëzon dhe mandatin e deputetit dhe ka dhe mundësi për një arratisjet mundshme, si tu është në që se të dalë një urdhër arrest, në që se spaku dhe i kërkoj kuvendit, heqen e imunitetit parlamentar, pra këtë favor të jep mandati i deputetit.
Pra ky është një lloj dyshimi, po, se unë nuk e di nëse kjo është e vërtetë absolute. Po, po. Po të jep kohë sepse spaku nuk mund të veprojë me fasi siç mund të veprojë sot ndaj Ilir Metës, pra nëse do ketë një urdhër arrest për çështjen e Cezdia, spaku e referon në polici dhe policia do zbatojë më njëherë urdhër arrestin. E lëshuar, e konfirmuar nga gjykata. Por Monika Kryemadhi nuk funksionon kështu sepse duhet i drejtohet parlamentit, deri kur të mblidhet parlamenti. Mblidhet këshilli për mandatet dhe imunitetet e tjerë tjerë, bëj një raport ta çojë në seancë plenare dhe kur të votohet seancë plenare dhe të votohet pastaj në fletoren zyrtare, atëherë mund të veprojë spaku ndaj Monika Kryemadhi. Ndryshe nuk vepron, sepse do të thonë ndoshta gjithë kjo fushat, le të themi, bullizimi, fushat sharjes etj. Ka të bëjë me krimin e një alibie që shiko po iki sepse këta donin të mfusin mua në burg, ndoshta. Edhe riorganizimi i pretenduar i partisë, edhe etiketimi i Monika Kryemadhit si problemi i partisë dhe si personazhi që ka ndjellur dhe ka tërhequr vëmendjen e spakut me luksin që ka ekspozuar, akuzat politike dhe bullizimin ndaj Altin Dumanit sikur po i merr partinë etj. Etj. Kjo është një lloj terreni politik që i paraprin besoj një mase arresti për Ilir Metën ose për Monika Kryemadhi. Ilir firmën aty më duket e ka hedhur Petrit Vasilje, apo jo? Atëherë në këtë proces kanë marr pjesë Petrit Vasili, Indrit Brahim Llari, i cili u dëbu si tradhtar nga LSI-a sepse i është përgjigjur me korrektes, besohet, pyetjeve të spakut, dhe Monika Kryemadhi. Këto tre personazhe janë që kanë firmosur letrat, si thua, dhe kanë fshehur përballë KQZ-s, pra i kanë fshehur KQZ-s lobimi me para të dyshimit. Nuk implikohet drejt për drejt Ilir Meta, domethënë, nuk ka firmë Ilir Meta. Pra, Ilir Meta është pronari i dyqanit. Në dyqan kanë vepruar këta. Tani spaku do të merret me këta brenda dyqanit dhe do të lejtë lirë pronarin. Kjo pastaj është në vlerësimin e prokurorëve, hetuesve etj. Etj. Por nuk besoj se çështja është kaq e ngurtë si të thuar sepse Ilir Meta është implikuar pastaj edhe në afera të tjera korruptive, duke përfshirë që nga vetë dyqani Godina. Pra, vetë Godina e LSI-s është objekt hetimi nga spaku sepse është emrin e një personazhi që është i afërt me Ilir Metën, i cili ka qenë punonjës në Pyjore. Pra është sharake. Një personazh me një pasuri në blok që është disa milion euro, shkon dhe punon një ndërmarrje, një degë, një ministrie që ka qenë komanduar nga Ilir Meta dhe merr një rrogë sharake. Dhe kjo është i dyshim shumë i madh se kush fshihet pas godinës së LSI-s. Ka patur një debat besoj nga viti 2009. Po. Që Ilir Meta e fshe të godin në emër të njerëzve, pa atëherë u shua si debat sepse fillun dhe aleancat dhe flirtimet politike. Atëherë kemi edhe një çështje pra që Ilir Meta për fshehjen e parave, e zë ligje antimafia këtë? Apo vështirë thuat? Ligji antimafia që është miratuar në 2009, po zbatohet aktualisht për Ilir Metën, për shkak të akuzës për korrupsion, sepse ka akuzë për korrupsion dhe pastrim parash. Dhe është bërë një ndryshim i rëndësishëm që ka kaluar pa vëmendjen e duhur para disa vitesh, sigurisht çdo ndryshim i rëndësishëm bëhet me kamzhikun e ndërkombëtarëve, ku është përfshirë edhe vepra e korrupsionit. Prandaj bëhet lufta shumë e madhe kur ngrihet një akuzë për korrupsion sepse automatikisht bëhet hetim pasuror. Ky është halli. Këto pasuri i kalojnë në sekuestro. Dhe nëse hetimi pasuror që bën spaku do të konstatohet që këto pasuri nuk kanë burim me para të ligjshme, pra që është paguar taksa e tjera, do të kalojë në sekuestrim dhe në fazën tjetër që është konfiskimi. Konfiskimi është faza e dytë dhe përfundimtare me vendim të gjykatave dhe do jepet vendimi i gjykatës së shkallës parë dhe nëse gjykata e apelit konfirmon konfiskimin pra që këto pasuri janë të paligjshme, kalojnë automatikisht shtetit dhe mund të përfundojnë pasaj siç përfundoi pallati ai
apartamenti atyre të Titllallës që u kthyen në një qendër sociale. Pa. Dhe nuk përjashtohet mundësia që një ditë vilën në gjirin e Lazit ta shikojmë dhe një qendër sociale. Pra që të jetë një simbol, të jetë një simbol i luftës kundër korrupsionit në Shqipëri. Adriatik, ka një lloj përpjekje, këtë duhet të nxjerr pak nga guaska e gazetarit investigativ po edhe për një koment politik. Ka një lloj përpjekje të Ilir Metës për të kapur mbas doktorit kur thotë që do vetët ai burrit e i madhërishmi, njëtja. Ndërkohë doktori nuk flet për Ilir Metën, sidomos sot ditë e fundit, nuk e kam dëgjuar të flasin. Mos ka një çarje mes tyre? Unë këm parë një tendencë nga Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi për të krijuar perceptimin, po nuk besoj që është e vërtet, për të krijuar perceptimin e një flirti ditët e fundit me Edi Ramën. Pra sikur po bëhet një lloj flirti me Edi Ramën dhe po sulmojnë, rezin ishte mesazhi që tha kemi biseda për te politikës etj. Ilir Meta që tha unë fal Edi Ramën, vetëm nuk i falë të rathin komtare për shqitjen e detit. Në fakt, nësë kemi parë nga këtë qeveri mund tjetë shumë e korruptuar, dhe ka ministrat korruptuar, por së kemi parë një akt që të falë teritore Greqisë. Aktin e ka morë sa Liberisha, dhe realisht me qenë se bënë, mjë që më erdhi mendje tani, me qenë se bënë si patrioti madhë, e di kush e ka mbrojtur më shumë marveshjen e sa Liberishës me Greqinë, është Ilir Meta. Kam qenë në ministri, atëherë edhe kam shkruar, është Ilir Meta. Është Ilir Meta që e ka mbrojtur. Ai u bë cop. Po. Ai ka mbrojtur më shumë të, dhe madje është ka angazhuar edhe njerëz të tinë në gjykat kushtetuese për ta mbrojtur këtë marrëveshje si të ligjshme, si thua. Po tentojnë të krijojnë një lloj perceptimi në publik, nuk besoj që Rama është interesuar sepse vijimin politik dhe hullin politike ja kanë diktuar shqiptarët me votë duke i dhënë besimin. Pra prej 2 mandatesh, prej 3 mandatesh, dhe tenton të krijojë perceptimin sikur po bën një lloj flirti me Edi Ramën. Dhe meqense nuk po merr një sinjal dhe nuk po ngjit në publik, ka vendosur që të shkojë të këndojë poshtë balkonit të Sali Berishës. Mirë po, edhe vetë Sali Berisha besoi që e shikon si një kosto shumë të rëndë politike. Dhe po mban një lloj qëndrimi si thua po distancohet për që mos ta bashkojë hallin e tij me hallin e Ilir Metës, sepse halli i Ilir Metës është shumë më i madh. Nëse Berisha akuzohet për një episod korruptiv që i ka kaluar dhëndrit, ish pronën partizani për të ndërtuar etj., po dhëndri ka përgjegjësinë kryesore se ka pastruar dhe para, pra ka i vep deri tani ka një akuzë për korrupsion. Ilir Meta është në nënhetim për pastrim parash dhe për akuzat tjera, korrupsion, fshehje pasurie dhe ka disa dosje, disa proceset të hapura dhe nuk besoj që Berishës i intereson që të bashkojnë bashkë halet dhe të vazhdojnë luftën kundër spakut. Pavarësisht se mos të harrojmë që Ilir Meta e shantazhon her pas here së Sali Berishën. E vërtetësh. E shantazhon, e ka shantazhuar fillimi i shantazhit ka nisur në 2015. Në të gjithë mbaj mend kur Berisha nisi një sulm politik ndaj Ilir Metës ku akuzonte për se kishte porositur vrasjen e Tom Doshit dhe të Mihil Fufit, ndërkohë Ilir Meta ju përgjigj duke kërcënuar me publikimin një video të Shkëllzenit. Besoj që është një video ku Shkëllzeni paraqitur te Dritan Prifti për të kërkuar favor dhe për të bërë pazare me pasuritë dhe paratë publike. A besohet, por nuk është se nuk është bërë publike, e kam parë një rreth i ngushtë gazetarësh në rrethet politike dhe mediatike, por nuk është bërë publike sepse Sali Berisha u tërhoq, pra reflektoi pas atij shantazhi që i bëri Ilir Meta dhe mbas e kishte edhe seriozisht këtë lloj shantazhi dhe mund ta publikonte, madje në një seancë plenare u caktua vendosje e monitorit ku do publikoj video mes parlamentit dhe Befas pastaj u tërhoqën sepse palët me sa duket e gjetën pastaj gjuhën e përbashkët. Dhe që nga viti 2015, që shqiptarët e mbajnë mend shumë mirë, nuk ka patur më një përplasje mes Sali Berishës dhe Ilir Metës, por duket që doktori nuk është shumë komod për t'u njësuar me të.
është në fakt edhe sondazhi fundit që nxjerr që 90% e demokratëve nuk janë dakord për një aleancë me LSI-n, domethënë është një edhe një tregus edhe kjo. Të gjitha sondazhet e fundit dhe jo vetëm fundit, të viteve të fundit e nxjerrin Ilir Medën si politikanin më pak besueshëm në Shqipëri dhe është ky është një tregus që duhet konsiderohet, besoj, edhe besoj që konsiderohet nga politikan serioz. Patjetër. Në mes opozitës, një sondazh i fundit ka nxjerrë Jorida Tabakun si më të votuarin. Edhe si kandidatet mundshme për kryeministre, si to kandidatet opozitës, si më të votuarin, dhe është interesant pra. Dhe besoj që këto treguz dhe këto sondazhe që mund bëjnë dhe sondazhe që nuk i publikojnë vetë partitë politike, mund të ndikojnë dhe mund të diktojnë dhe vendimarrje dhe qasje politike pasaj që bëjnë partitë. Adriati, keni qenë, nuk mund të ripaja të situar edhe të, keni qenë ndër denoncusit të çështjes së inceneratorit dhe përzierës së Arben Ahmetajt në këtë afer. Madje, keni bërë akuzën që Arben Ahmetaj në studio, ku të unë, është pronari i inceneratorit të Tiranës, madje gjithë inceneratorve. Gjë që mua më lë të besoj, sepse me njëherë kapi Arben Ahmetaj dhe e ktheu, është Rion Belie, tha pronari i inceneratorit të Tiranës. Ndërkohë, nga një punonjës i agjensisë pronave sekuestruara, nuk e di se si e ka emrin ta anë, dëgjova një fakt shumë interesant që më tha që fieri Elbasani është eficient. Fieri po bllokohet vetëm për 10% që duhen paguar aparaturat që kanë ardhur në doganë, po nuk po i paguajnë se kanë frikë të hedhin firmën. Ndërkohë personeli specializuar ka ikur jashtë, ka bërë. Domethënë po bëhet një grop mbi grop. Okej, mund të jetë një aferë korruptive, por po vazhdon që dhe po humbasin edhe ato lekë që janë hedhur realisht. Ndërkohë Arben Ahmetaj dha një intervistë dhe pasaj u zhduk. Nuk u pa më. Si po zhvillohet si çështja kjo? Edhe këta personazhe në çpik janë. Atëherë në çështjen e inceneratorëve është një aferë korruptive, po unë këmë thënë disa të vërteta që fshihen publikut për të treguar të vërtetën e plot mbi këtë histori. Dhe në qofë se në gazetari është qofë se thua një gjysëm në vërtetë është pesha e saj është me madhe se sa një gënjerës Remir Fillë, si të thuash. Dhe e vërteta është që Arben Ahmetaj ishte pronar faktik i inceneratorëve. Dhe ishte personazhi të cilit Edi Rama ja besoi, siç i ka besuar dhe gjëra shumë financat e shqiptarëve për gati 10 vite, i besoi lekët e pandemisë, i besoi rindërtimin, i besoi privatizimet, i besoi Ministrinë e Financave, thesarin, doganët atimet, gjithçka ekonomike në Shqipëri ja besoi. Dhe i besoi edhe çështjen e inceneratorëve, dhe unë e kam thënë para se të dilte dosje spaku që Arben Ahmetaj duke nisur gjithmonë në ato fakte që kisha parë, që Arben Ahmetaj ishte pronari faktik i dy inceneratorëve të Elbasanit, pra të inceneratorëve në tërësi. Edi Rama e falenderoi Arben Ahmetajn kur u bë inaugurimi i inceneratorit Fierit, që e tha falenderoi tha këtë nga Gjirokastra që zgjidhi qesën. Pra këto janë faktet. Që do thotë që ja ka besuar si proces. Arben Ahmetaj, edhe si pas dosjes së spakut, është investuar në lëvrimin e lekve dhe është kujdesur për gjithë shka që të shkoj mbar për financimin e inceneratorit të Fierit dhe të Elbasanit. Tani doli që tha, unë kam kundërshtuar financimin e inceneratorit të Tiranës. Pyetja që shtrohet është, nëse u angazhove për të financuar inceneratorin e Fierit dhe të Elbasanit, pse e ndalove financimin e inceneratorit të Tiranës? A nuk ishin të tre inceneratorët me para publike? Pa kjo është një pyetje logjike. Dhe përgjigja është që janë prishur rrugës në pazare dhe besoj që ka dalë jashtë sofrës së interesave për çështjen e inceneratorit të Tiranës dhe duke dalë jashtë kësaj,
ka bashkëpunuar pastaj me Ilir Metën për të ngritur të kauzën me gjysmë më të vërteta të inceneratorëve. Them gjysmë të vërteta se e vërteta është që çështja e inceneratorëve është një investim, pra është një zgjidhje strategjike që ka menduar plerat janë problemi më i madh në Shqipëri dhe çdo shtet serios ka operuar në këtë mënyrë se është zgjidhja përfundimtare, pra përmes incenerimit dhe proponimit të mbetjeve. Pastaj mënyra se si është zbatuar ky projekt ka probleme, pranohet nga gjithë, do të thënë është dhe konstatuar dhe nga SPAK-u, por më shumë se si një afer e mirëfillde e madhe, si thua që të thonë, afera korruptive e shekullit, të thonë. Njëherë 100 milion euro, njëherë 120, pastaj e kanë quar 1 miliard euro. 1 miliard euro. Broshkua, do të thonë, sa e ose goja, e lëshojnë. Ne du t'i referohemi hetimeve të SPAK-ut. Hetimi SPAK-u kanë zirë disa milion euro të Tirana dhe 4 milion euro të dy inceneratorët e tjerë, që besohet që janë më shumë se sa ka dhe elemente korruptive, po besohet që janë më shumë evazion fiskal, sepse nga hetimet ka rezultuar që një pjesë kompanive i kanë këthyre pastaj para që ngrit dyshimet forte që këto kanë dash të bëjnë evazion fiskal dhe për të përfituar me të vëshën që të marrin para. Sigurisht që është një abuzim dhe duhet të ndëshkohet kjo, po kjo është e vërteta. Së dyti, SPAK-u ka bërë dy raporte, ka kontraktuar ekspert të besushëm, të licensuar, për të bërë një auditim vlerësim financiar të dy inceneratorëve, si të Fierit dhe të Elbasanit. Dhe ekspertët kanë konstatuar në fund që parat publike që janë kanë dalë nga thesari i shtetit për shkuar për këto projekte, kanë shkuar dhe janë zbatuar në mënyrë korrekte. Pra është investim. Do më thëmë dhe 112 milion euro ka dhe nuk janë vjedhur të 112 milion. Nuk janë vjedhur. 4-5 milion bëhet fjallë. Është investimi. Të inceneratorët i Elbasanit është bërë investimi si që kanë dalë parat, pra kjo është e thonë ekspertët se nuk mund të themun, se që jam kompetent, është bërë dhe të inceneratorët i Fierit, nuk janë vendosur në punë që besoj që ka edhe për shkak të hetimeve dhe frikës për të firmosur. Ka një lojnë ngërë që administratorët të overuar. Elementëve luftës politike brënda mazhorancës që mund të kenë penguar diku që të vijet në punë pak inceneratorët i Fierit, të inceneratorët i Tiranës është një histori pastaj tjetër edhe për shkak të hetimeve, edhe për shkak të kontratës që parashikon ndërtimin e inceneratorit në vitin 2026, çështja e dherave është një çështje më e komplikuar, por jo siç paraqitet nga këta sikur është afera e shekut. Do të thonë sikur paratë e tij janë vjedhur dhe ai është ndërtuar. Në fakt ai është ndërtuar akoma. Nuk, do të thonë janë brenda faktit të kontratës. Nuk është ndërtuar sepse në kontratë është parashikuar në 2026. Besoj që nuk do zbatohet ky afat, edhe për shkak të hetimeve, për shkak të bllokimit, konfiskimit etj. etj., sekuestrimit, por është një kontratë që mund shkojë edhe në arbitrazh. Mund shkojë në arbitrazh. E ka thënë madje kreu i SPAK-ut kur e pyetën para se të kur i kërkonin grupi politik që të vepronte për të sekuestruar të projekt, ka thënë që ne rrezikohemi që pala kontraktore të na çojë në arbitrazh. Po, është e vërtetë se shpeshherë ndërhyrja në këtë e drejtësisë çon në konflikte të kontratave ekonomike, sidomos ku nuk janë parashikuar këto ndërhyrje të forcave madhore, le të themi siç është ndërhyrja. Dhe kjo çështje inceneratore po përdoret, është një nga elementet që përdoret sot nga Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi. Unë besoj që ka qenë pak kënaqur me pjesën që ka dashur të marri, sepse inceneratorët kanë nisur në 2014, këju kujtuan 2020-ën për të denoncuar, besoj që është një prishje pazarësh dhe pastaj po përdoret në mënyrë shumë abuzive nga krau tjetër i rithemelimit që kushdo që ka një hall me SPAK-un thotë që kam denoncuar aferën e inceneratorëve. Çuditërisht, disa një muaj para se dilte urdhër arresti i SPAK-ut për Jamar Maltezi, ky doli në mënyrë intensive duke denoncuar aferën e inceneratorëve dhe kur
Doli urdhër arresti, një nga strategjit dhe alibit mbrojtëse ishte që këta më goditën sepse unë denoncova aferin e nëceratore. Këtë gjëja kam mësuar dhe mamasë Monika Krymallit e cila tha që kjo pun, që kjo hap, që kjo hap me drejtësi na u hap, pasi folën për djeksat. Do më thënë, Adriatik, me sa informacion kam unë, nuk jam nga ta që i kam hyrë doset, të themë me në cipronjote, bëhet fjalë për 112 milion e euro, ku në këto përshien edhe investimi që janë bërë, apo jo, janë dy në qenatorë, edhe pagesat që bëhen për djegjen vazhdimisht të plerat, apo jo? Atere, plerat shkojnë në landfill dhe është, pra, është bërë një landfill dhe kosto e që ta thonë që ne paguem kaq lek për tonë, për plerat, dije që tarifa është e ullët në raport me vendet e tjera europiane, shumë e ullët, po të bëjsh një lojë krasimi, ka që një projekt që ka patë Lulzim Basha dhe ka patur Partia Demokratike më për para që është një shifër më e lartë, me gjitha të kjo ha diskutim pastaj nëse është, është e lartë apo jo në raport me nivelin ekonomik që kemi ne. Shqipëri, me gjitha të plerat duhen asgjësuar, dhe më thënë, si thuash. Dhe kjo është një nga arsyet që sulmohet, është çmimi. Pastaj, depozitimi në landfill, inceratori i merë plerat dhe të çmimi për depozitimi e plera përfshin dhe procesi i djegjes që bëhet, është një proces tjetër, me se nuk është ngritur e ende inceratori që të digjen. Pra nuk është se do të paguajnë, bëhet pagesa, nuk do ketë pages tjetër për djegjen e plerave në momentin kur do ngrihet inceratori. Kjo pra është e vërteta, e cila, me cilën abuzohet dhe bëhet politika. Do më thënë, kontrata bëhet fjalë që urdhëron po të paguaj për këto plera, po këti këto plera do t'i djegësh kur të pa lek, pa paguar kur të ngrihet inceratori. Bashkia. Kjo është ideja. Bashkia dërzon plerat e një kompanije kontraktuar. Dhe plerat momentalisht sistemohen në landfill, pra shkryoni landfill për të plera. Dhe në landfill sistemohen për t'i djegur pasi të ngrihet interatori. Dhe bëhet pagesa, ne tani i themi tipo merë ka ishë lek dhe nuk për i djek plerat, e kemë kontrat që du t'i djekish. A nuk du të zbatoj e kontratën, momentin kur fillojnë afatet, kjo pasaj është qështi tjetër. Edhe për shkak të rethanave, hetimeve, luftës politike, etjere, etjere. Pra kjo është e vërteta me të cilën abuzohet. Ka në një informacion vë statusin e Ahmetaj, se ka fituar statusin e strehimit politik? Êshtë një proces i gjatë, që zgjatë zakonisht, por ka aplikuar, nuk e di se sa dhe të abesojnë autoritetet zviceriane, duke parë përndjekin e pretenduar të ti, pra i përndjekin e tilë do të kishte, do të dëshironte si fatë kushdo shqiptarë, pra të menadzosh parat e shqiptarëve për gati 10 vite. A dhe pasaj të kërsit është t'i është të marrë shtarim politik. Adriatik, edhe Ahmetaj për pastrim parash, akullodat mos nga boja, apo jo, për Ahmetaj akuzohet për pastrim parash dhe fshehje, pasurije dhe korupcion. Pra në tre vepra të rënda penale, po më rënda është çështja e pastrimit parave që rrezikon deri në 15 vite burg. Dhe ka dy çështje në SPAK, një për shpërdorim detyre me çështjen e privatizimeve, që për mua është një lloj amnistie, sepse bëhet fjalë vetëm për dy episode privatizimesh korruptive, ndërkohë që nën drejtimin e tij, herën Ministrinë e Ekonomisë, pastaj të Financave, janë tjetërsuar pasuritë shqiptare me vlerë qindra milion euro, por është thjesht një element që SPAK-u e ka konstatuar dhe e ka kthyer në dosje penale dhe e cila ka shkuar edhe në gjykatë. Pastaj dosja tjetër ka të bëjë me rolin e tij në çështjen e inceratorëve. Nga ky element, SPAK-u nisi një hetim pasuror, të pazakont, të pa precedent, për në Shqipëri që ka shkuar dhe tek pllakat e banjës. Dhe ky ishte një nga pretendimet e ti, sepse mu më heton dhe i tek pllakat e banjës. Po këtë pun do të bëj
një prokuri serioze. Pra të hetohet deri te pllakat e banjës. Si ke bërë lekët? Më bën përshtypje sepse një ndër figurat më të kryesore të politikës italiane në vitin 90, njëri që kishte qenë quaj Doxha i Venecias, sepse ishte guvernator i rajonit të Venetos, kur i kishte hyrë prokuroria, i kishte hyrë me themel edhe deri te faturat e restoranteve. Do të thonë, kjo në basë duket çudi në Shqipëri se si të hynë deri te faturat e pllakave të banjës, por e vërteta është që prokuroritë serioze të hynë deri, sepse diku kam dëgjuar edhe në një vend tjetër, që i kishin hyrë faturave dhe i kishin gjetur pllaka banjo me 1000 euro metri katror. Paska dhe pllaka banjo me 1000 euro metri katror. Dhe i kishin hyrë dhe i kishin nxjerr ujë të jashtë, jo në Shqipëri. Kështu që nuk është më një çudi kjo që i paskan hyrë faturës së pllakave të banjës. Dosje e spagull, në fakt për Arben Ahmetin është një lloj manuali që duhet lexohet edhe nga mbasi nga maturantët, nga studentët e drejtësisë, nga këta kandidatët për prokuror dhe gjyqtar që nga politikanët të shemë që bëjnë pjesë, politikanët besoj që e kanë marrë mesazh nga ky. Jo këta që duan të hyjnë politikë, janë ca tipa që e shohin si mjet pasurinë politikën. Nga ky standard hetimi që ka bërë është një standard FBI, si thua. Pra ato që e kanë lexuar domosdoshmë si dosje, është ndjekur rruga e parave, është bërë një hetim dinamik, dhe si që tha dhe vetë Arben Ahmeti, dhe tek perdet të plakat e banjo, dhe tek janë marrë në pytje dhe koordinuar dëshmi që përputhen me provat e tjera, dhe tek pastruset. Pastruset dhe tek kompanit ku janë bler plakat e banjos. Në qartë. Adriati, unë të falenderoj për bisedën sot. Faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit dhe juve që na ndoqët, natën e mirë.